السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلندرم الله عز وجل بساي صلوات السلامة يا درغم پیغمبر عليه الصلاة والسلام تندروار بلزر دي موترا لوس الله عز وجل چه تيو بكوي نكت موه تبكوار موه رمضان شيلا پار پر صد فلاتا پو نن كوبتان چه سي بسنتاري ندين نيشفار بثام كشتو فريگه kur afrohet muaji Ramazanit. Themi se kjo frigë parimisht do të ndaja në dy grupe, frigë edhe siklet i ati i cili nuk e dë Ramazanin, i cili stakfurullah urren Ramazanin, normal se ai edhe ka vendos që të mos agjeroj. Edhe loji i dyti kësaj frigë është friga e cila është si shkak i përgjegjësisë të cilën ndjen besimtari kur vije ky muaj i bekum. Pra, unë për llojin e parë normal se nuk do të uroja, por do të lutja Allahun azza xal që ta largoj atë lloj urrejtje prej atyre njerëzve që nuk e duan edhe urrejnë këtë ibadet, këtë adhurim, muajin e Ramazanit. Ndërsa për llojin e dytë të frigës, ajo e cila vjen si shkak i ndjenjes së përgjegjësisë që po afrohet karshi këtij muaji, këtë do e uroja dhe do lusë Allahun Azogjel që të nashtojnë nga kjo loj përgjegjësie e cila vjen pra si shkak i ndërgjegjësimit të besimtarit karshi Allahu Xhelle Xhelaluhu, karshi kryerës e adhurimeve duke e lutë Zotin që të në nëzjerë faqe bardh para ti. Prandaj, nëse ndjen edhe ti kësë loj frigën në vetvete, kësë loj, nëse mu me thonë, ndoshta edhe pse nuk po më kujtojnë fjalët e qelluara, por një çfarë sikletje dhe pasiguri e kështu po e quaj, normal se kjo është si shkak i përgjegjësisë të cilin ti po e ndjen, edhe normal se ti dëshiron që ti jesh i kujdesshëm, ja din vlerën këtij muaji, po dëshiron që ti dalësh deri në fund me faqe bardhësi, Allahu te zevxhel të mos korritesh me Allahun xhelleshanuhu në këtë ibadet, në këtë sezon të rëndësishëm edhe ndosha më të rëndësishëm të vitit. Prandaj përgëzoj për këta vëllezër besimtarë dhe zakonisht ai i cili ndjehet pak në këtë stres edhe frikë në fillim, masane me lejen e Zotit do të ndjej qetësi, domethënë që në ditën e parë të Ramazanit edhe është për të habit se si të fillojë bismillah Ramazani, ndjen atë qetësinë, domethënë edhe i largohet ky stres. Prandaj ulemat kanë përmendur edhe në shumë raste tjera, apo edhe në Ramazan, njëri i cili i ia din rëndësinë një gjëje, një adhurimi e vlerëson një adhurim, atëherë edhe ndjehet, domethënë me përgjegjësi, ndjehet me siklet se çfarë po ndodh me të në këtë muaj. Prandaj edhe transmetohet nga Aliu radhiyallahu anhu se kur thirrte ezani, kur merrte avdes për namaz, kur afrohej për të falë, pra hynë të kua namazit, i zverë dhe fytyra dhe i thonin shokët se qëfar pëndodh me ty, i thotë, si qëfar pëndodh, a nuk po e dini se kujt po i dalim për para në një ibadet që është plotë përgjegjësi dhe është madhështor. Pra, edhaj, si kur e ndjente një loj përgjegjësie, një loj sikleti para këti ibadete. Pra ndaj edhe ky siklet që ndjen besimtari është për të përgëzu, e lusë Allahun asë gjelë që të nabë për atyre që dalim faqe bardh, edhe nëse sëdë, ndjehemi me plot përgjegjësi dhe frigë se sa po ja japum hakun këtij adhurimi, inshallah nesër në ditë kiametit të jemi të sigurt, të qetë dhe të mos ndjehemi në siklet para Allahut azza wa jalla në ditën e gjykimit. Zoti ju pranoft këto adhurime edhe të keni bindje të Allahut azza wa jalla se kemi me dal faqe bardh inshallah taala. Allahu na lehtësoft, Allahu na ndihmoft dhe Zoti na pranoft urime muaj i bekumi Ramazanit. Selam aleikum wa rahmatullah.